Mirë, ne jemi nga fundi, kemi ardhur tashmë te kategoria e fundit. Duroni dhe pak se ja, erdhën, kemi dhe disa të tjera, apo jo? Do të dëgjojmë edhe disa këngëtarë shumë të mirë, talent të mirë. Dhe ajo është Rinesa Kadriu me këngën Prej se jena ndo, Besa Kaziu Afër, Gzim Hajdari Refuzoj, Delfina Vorfaj, Mëngjesi kësaj here, Albina Azemi Engrir, Elona Jakupi Margjelo, dhe i fundit Gjaner Goshi Bagdad. Ne do ikim, po sa tua shpjegoj pak dhe në anglisht. So, dear jury of this festival and the others, now we are officially in the category L. So, this is the last participants that will sing here in the stage. So, I hope you enjoy it. Suksese. Suksese.